Hapet votimi në parim. Pro nuk ka 75 kundër, nuk miratohet. Projekt ligj për një ndryshimin në ligjin numër 7895, datë 27 i parin 1995, kodi penali Republikës Shqipërisë ndryshuar. 75 vota kundër, nuk miratohet. Për një ndryshim dhe shtesë në ligjin numër 7895, datë 27 i parin 1995, kodi penali Republikës Shqipërisë ndryshuar. (75) vota kundër nuk miratohet. Projekt ligj për disa shtesa në ligjin numër 7895, datë 27 i pari 1995, kodi penali Republikës Shqipërisë. 75 vota kundër nuk miratohet. Seanca mbyllet, seanca e radhës do ju njoftohet.